Ja, po qysh je oj hy? Qysh je kujde? Se s'u çova, më falë. Qysh je mirë, ka je mirë? Mirë, hajde. Na, mirë qysh jeni, po mirë që më keni thirrë. Valla po. Valla po, se kam me kallzu priqa që keni me u knaqë. Hajde se edhe na shumë gati jena me të ni. Priqa! Storje! Kujtohet si sot. E. E pata marrë një shoqe e të shku m'u la n'Puçill. Po çka? Pa thët, prësk e grumbulluar. E ja nisi më marrë era, e të vinë shpi, nona s'më lajke. I ke pimi, ja, ne, jo, këni zarpe, të i ke më mla. Po? Kur, po kthehet, ja se s'bën se e martë. Se më qa ka lidhje që e martë, dit, si të tjera. Ja tha se des nona. Që? E, unë e hajla zit. E hajla qka? E hajla zit. Pa thët e nas drume. E dalët bona me zollë. E kur u ktheva ma në fund lajti, s'ma qarë se na patën tranu këty na herë me do llafe, po zot. Pasha zotin mirë e ki, nuk e ki keq. Më kujtohet edhe mu, kur më thojshin, Mos u këqyr natën në pasqyre se të ikin sytë. Të bëj kështu. Ikin! E ka të shkoj E, e, o, qka të natën. Të ishin bëti me flejt se vjen rruzha mi o marrë. Ja, ja, u kon njoma, u kon njoma e keqe. Shuni flani mos bëni zë se vjen lugoti jo. Qka? Pa thët, Drakulla. Oh, jo mos e gjuni bukën se des nana. O, kuku, o, Para më naje. Kanë thonë edhe runo se ju vjen shejtani, dreqi, jo, koftlarkti. Po, jo, unë e di edhe për një tjetër, po kja nuk e din atë kjo. Bubazheli, apo të kujtë. Buba qka? Pa thënë, baba roga! A jo, më të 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 Ata, ata koftlarkti. Po dhe Jo, po, ma. E, mere me men qa thëshin. Thëshin, me bo me të fry buk lakur i lash s'gjon. E thëshin edhe një, a po ju kujtohet thëshin, me bo me të pshur, breshka nuk rritësh. Vallaj, na kanë shashtri. Na kanë shashtri se halis, na mirë jena tyve që që na du me konë. Po e vërtet. A di çka po më kujtohet mu kur na kon të vogël. Po. Kujtohet në shkollë, na patën shti me zor me ble pionirin. E vërtet, tash mu kujtu edhe mu. Na shtishin në shkollë me qitë një shami të kuqe, këmishën e bardhë dhe një fund të kaltërt. Shami e bardhë. Ti që ma qanë të sanë, po je Po po, na, e ke pasur detyrë. Kjo janë rri këty vendit që shukom E re, kjo si ka zate, si ka zate, s'ka po, faj. Po, thët, shumë e vocër, e re, nuk Unë e vogël, a? Po. O, më kujtohet si sot, ai mixha Shaban, e pat vra grun e vet. Qyqe! E të shkon gjyq, e ai gjyqi a bën. A je be normal, 40 vjet burg, Ka me t'jep. Që? Ke, bodalla. Që, që, pse a kom vra grun tona? E, tash kulumri në gomë edhe më kujtu që tash. Seriozisht, kur pat vdek një kojshi i joni një axha, axha Miftari, e? Edhe paramendoj një gruja vet ja kish pas shkrujt në pllakë, pusho i qetë. Deri sa të vijone, se ty me të Ku për to? A mixhës tem, i mixhës tem, ja pat myt kali tri gra me shkel. Ku? Edhe tash në varrim, tash në grus trecë, në vogël dreq, Kur shkum aty ata burrat, a din që i thënë kështu që jepin dorën, po. Këtë ja jepshin dorën e te veshi, tu i thonë, sa pe shet kalin. A o për të vete, vaj, vaj, nuk është aty të nana edhe unë e vogël më thojke nana, shka minimu kojshikës, Kqyrja djalin ti deri sa ajo t'i kryn punët e veta. Po. Qa me shku, ajo të çojke krejt shpinë e çojke si me çu në autolarje. Po. Me të pia jashtë me krejt. Kur u kthejke ai kojshia, qa u boni fundit mi marrë vesh qa shka bon n'shpi tem. Ajo, shuj, ku, ku se pe çon djalin? Cëllin djalë, më re! Që djalin, e! Më kujtohet e këna pas një farë dajanis. Po. Ai rrnojke n'gurbet. E gruja e tij ruka këtu. Po. E t'erdh aja pej gurbetit, ata fëmija ishin rrit, ishin bo t'mdhaj mos vet. Po. Ky tu i këqyre po tha. Më dhimet kjo ruka jeme shumë. Vet i ka nis, vet i ka lind, vet i ka nis. Ja, ja. Po qysh je oj hy? Qysh je kule, më ri? Se s'u çova, më falë. Qysh je mirë, ka je mirë? Mirë, hajde. Na, mirë qysh jeni, po mirë që më keni thirrë. Valla po. Valla po, se kam me kallzu priqa që keni me u knaq. Hajde se edhe na shumë gati jena me të ni. Priqa! Storje! Kujtohet si sot. E. E pata marrë një shoqe e të shku m'u la n'Puçill. Po çka? Pa thët, prëft e grumbulluar. E ja nisi më marrë era, e të vinë shpi, nona s'më lajke. I ke pi mi, ja, ne, jo, këni zarpë, të i ke më më la. Po? Kur, po kthehet, ja se s'bën se e martë. Se më qa ka lidhe që e martë, dit, si të tjera. Ja tha se des nona. Që? E, unë e hajla zit. E hajla qka? E hajla zit. Pa thët e nas drume. E dalët bona me zollë. E kur u ktheva ma në fund lajti, s'ma qarë se na patën tranu këty na herë me do llafe, po zot. Pasha zotin mirë e ki, nuk e ki keq. Më kujtohet edhe mu, kur më thojshin, mos u këqyr natën në pasqyre se të ikin sytë. Të bëj kështu. Ikin! E ka qka ishte? E, e, o, qka të natën. Të ishin bëni me flejt se vjen ruzha mi o marrë. Ja, Ja, u kon joma, u kon joma e keqe. Shuni flani mos bëni zë se vjen lugoti jo. Pa thët, Drakulla. Oh, jo më se gjuni bukën se des nana. O, kuku, o, Para kuku. më naje. Kanë thonë edhe runo se ju vjen shejtane. Dreqi, Jo, koflarkti. Po, a? Jo, unë e di edhe për një tjetër, po kjo nuk e din atë kjo. Bubazheli, apo të kujtë. Buba çka? Pa thënë, baba roga! A jo, bre, se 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 me që gjoni natë që vin dreqi. Ata, ata koftlarkti. Po dhe po. Jo, po, ma. E, mere me men qa thëshin. Thëshin, me bo me të fry bukë lakër i lash s'gjonë. E thëshin edhe një, a po ju kujtohet, thëshin, me bo me të pshur, breshka nuk rritësh. Vallahi, na kanë shashtri. Na kanë shashtri se halis, na mirë jena ty veç që na du me konë. Po e vërtet. A di çka po më kujtohet mu, kur na konë të vogël. Po. Kujtohet në shkollë, na patën shti me zor me ble pionirin. E vërtet. Tash mu kujtu edhe mu. Ha, Na shtishin në shkollë me qitë një shami të kuqe, këmishën e bardhë dhe një fund të kaltërt. Shti që ma qenë të sami, Po je, po po na, e ke pasur detyrë. Ha, kja e në ty, bendit, që shukan E re, kjo si ka zate, si ka ja, ja, zate, s'ka po faj. thët, shumë e vëcër, e re, nuk Unë e di. vogël, a? Po, O, më kujtohet si sot, ha, ai mixha Shaban, e pat vra grun e vet. qyqe. E të shkon gjyq, e ai gjyqi ja bën. A je be normal, 40 vjet burg, Ka me t'jep. Që? Ke, bodalla. Që, që, pse a kom vra grun tonë? E, tash kulumri në gomë edhe mu më kujtu që tash, seriozisht, kur pat vdek një kujshi i joni një agja, agja miftari, E? edhe paramendoj një gruja vet ja kish pas shkrujt në pllak, pusho i qetë. Deri sa të vijone, se ty me të Ku për to? A mixhës tem, i mixhës tem, ja pat myt kali tri gra me shkel. Ku? Edhe tash në varrim, tash në gru strecën e vogël dreq, Kur shkum aty ata burrat, a din që i thënë kështu që japin dorën, krejt ja japshin dorën e te veshi, tu i thonë, sa pe shet kalin. Jo, prit, ama prit vetë, vaj, vaj, nuk është aty të nana edhe unë e vogël më theke nana, shko mi nimu kojshikës, kqyrja djalin ti deri sa ajo t'i kryn punët e veta. Po. Qa me shku, ajo të çojke krejt shpinë e çojke si me çu në autolarje. Po. Me të pia jashtë me krejt. Kur u kthejke ai kojshia, qa u boni fundit mi marrë vesh qa shka bon në shpi tem. Ajo, shuj, ku, ku se pe çon djalin? Cëllin djalë, më re! Djalin, e, Po, kujtohet e kena pas një farë dajanis. Ai rnojke n'gurbet. E gruja e tij ruka këtu. Po? E të erdh aja pej gurbetit, ata fëmija ishin rritë, ishin bo t'mdhaj mos vet. Po? Këtë i këqyre, pa tha. Më dhimet kjo ruka jeme shumë. Vet i ka nis, vet i ka lind, vet i ka rrit.